Falënderoj teleshikues dhe mirë se erdhët në watching. Muaji tetor është një muaj dedikuar tërësisht shëndetit të gjirit, një muaj që angazhon si bluzat e bardha, ashtu dhe shoqatat jo qeveritare në një luftë, në një përpjekje, në një front le të themi të përbashkët për të parandaluar kancerin e gjirit. Ne do të flasim sot pikërisht për këtë argument. Ndaj un kam ftuar zonjën Dhurata Tarifa, shefe e kimioterapisë në Spitalin Onkologjik në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza në Tiranë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit. Zonjën Yiota Sasopoulou, onkologe kirurge e specializuar për sëmundjet e gjirit, ajo kalon në duart e saj mjaft paciente shqiptare, jo më kot është ftuar këtu flet dhe shumë mirë italisht. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Buonasera a tutti. Dhe Donika Godaj, përfaqësuese e shoqatës kristiane të grave shqiptare, një shoqatë e angazhuar në sensibilizimin e grave, por edhe parandalimin e kancerit të gjirit. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët zonja Godaj. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zonja Tarifa, a është alarmante situata në Shqipëri për sa I takon kancerit të gjirit? Është e vërtet, ka një shtim të numrit të rasteve të reja që paraqiten në shërbimin e onkologjisë në qendrën spitalore Nën Tereza, që paraqiten edhe në spitale private përveç spitalit publik. Kjo shifër vitet e fundit ka ardhur drejt numrit 400 dhe vjet re një shtim akoma më shumë në këto 2-3 vitet e fundit që mund të kalojë edhe në shifrën 400. Duke krahasuar me vendet e tjera, mund të themi që situata në Shqipëri është problematike, duke patur parasysh edhe rritjen vit pas viti të rasteve. Po, krahasuar me vendet e tjera, vendet perëndimore kryesisht, sepse kanceri I gjirit është patologji shumë më e shpeshtë, me incident shumë të lartë në vendet perëndimore krahasuar me vendet lindore. Po të marrim disa shifra në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku një në 8 gra, kuptohet gra adulte, sëmuret nga I kancer gjiri, ku mbijetojnë me kancer të gjirit 2.500.000 gra dhe mendohet që 1 milion të tjera janë me kancer të gjirit, por që akoma nuk janë të diagnostikuara. Dhe pritet deri në fund të vitit 2013, numri vdekjeve të grave nga kanceri I gjirit në Shtetet e Bashkuara të hari në 40.000 gra. Por ne ndërkohë problemin e kemi në shtëpi. Do të shohim ne se si e kemi parë situatën, le të themi në Shqipëri me shifrat referuar burimeve zyrtare, mund të kenë shoqatat jo qeveritare dhe shifra të tjera që zonja Godaj mund të na I servir, shifrat të fundit që vijnë ndoshta edhe nga institucionet zyrtare që I referojnë incidencës në Shqipëri të kancerit të gjirit, ne do të ndjekim materialin dhe do të rikthehemi sërish në studio për bisedën tonë. Kanceri I gjirit zë vendin e parë në tumorët malinj që prekin gratë. Në Shqipëri shënon të paktën 400 raste të reja çdo vit. Thë ndryshe, një në 8 gra preket nga kjo sëmundje. Shqetësues është fakti se ka një rritje të numrit të grave në 50 vjeç që diagnostikohen me kancer gjiri dhe një ulje të atyre mbi 50 vjeç. Te gratë e reja mosha 35 vjeç deri në 50 vjeç, kanceri I gjirit sillet më agresiv në krahasim me moshat postmenopauz. Kjo sepse gratë e reja janë në ndikimin e hormoneve estrogen, më shumë se sa gratë mbi moshën 50 vjeç. Specialistët listojnë një sër faktorësh që stimulojnë rritjen e incidencës së kancerit të gjirit, ndërtohen një stil problematik jetese, përfshir edhe llojet e dietave ushqimore, mos ushqyerja me gjie fëmijëve dhe të tjerë. Në një kohë ku numri të sëmurëve me kancer të gjirit është rritur, fatmirësisht vdekshmëria ka shënuar ulje. Kjo për shkak të metodave të avancuara për trajtim. Sot, një fazë avancuare e kancerit të gjirit mund të trajtohet si një sëmundje kronike, duke siguruar pacientit cilësi jetese. Por kanceri I gjirit është vetëm një prej shumë llojeve të kancerit që prekin popullatën në Shqipëri. Të dhënat zyrtare dëshmojnë të paktën 5000 raste të reja çdo vit në Shqipëri, shifra këto që duken alarmante. Mjekët apelojnë për diagnostikime periodike, pasi zbulimi në kohë sëmundjes është garancia për jetë të gjatë. Zonja Sasopoulou, gratë janë ndërgjegjësuar lidhur me kancerin e gjirit, a mbrin ato të paktën dhe tek ju, ato raste që vinë qoftë nga Greqia, qoftë edhe nga Shqipëria që e kanë kapur në kohë sëmundjen? Il problema più grosso è sempre la paura.
ha paura di quello che deve affrontare una donna. Problemi më i madh është gjithë një frika, frika me atë që do të përballet një grua. Një problem i madh është edhe jeta jonë e përditshme. Për fat të keq, kujdesemi për të gjithë dhe harrojmë veten tonë. E la prevenzione, che la prevenzione negli ultimi anni ha cominciato a Një tjetër problem është parandalimi, që vetëm këto vitet e fundit është bërë një problem serioz. Në kuptimin që gratë e kuptojnë rëndësinë e parandalimit, duke u drituar specialistëve për të bërë parandalimin në mënyrën e duhur. Për fat të keq, pushtohen shumë raste, siç e tha edhe kolegja ime. Një në 8 gra preket nga sëmundja. Edhe në Greqi, një grua në 8 është... Në Greqi succede la stessa cosa come in Albania. Në Greqi ndodh e njëjta gjë si në Shqipëri, vetëm se në Greqi tumori zbulohet në fazë më të hershme, sepse gratë shkojnë më parë tek specialistët, ndërsa pacientët që më vijnë nga Shqipëria, për fat të keq, janë në gjendje shumë të avancuar të sëmundjes. Sonja Tarifa, pse ndodh kjo gjë? Pse gratë në Shqipëri shkojnë më vonë dhe diagnostifikohen në fazë të avancuar të kancerit të gjirit? Se nuk ndodhë si në Greqi, për shembull? Është e vërtet. Pacientët që paraqiten në shërbimin tonë, zakonisht vinë në stade të avancuara, ne quajmë stade të avancuar stadin e 3 dhe të 4. Në ndryshim nga vëndet e tjera, ku prej shumë vitesh është bërë një ndërgjegjësi më i madh i popullsisë femër, për diagnozën e hershme të sëmundjes, për prevenimin aty ku ka mundësi të prevenohet sëmundja, me gjithë se duhet theksuar që edhe në vëndin tonë, krasuar me një dekad për para, apo dy dekada për para, ku në bizotronin vetëm stadet të treta dhe të katërta, vitet e fundit edhe në vëndin tonë, po vinë, po shtohen raset e grave me kancer të gjirit në stadet të dyta. Kjo tregon që gjithsesi gratë kanë filluar që të orientohen drejt mjekut. Po, këto vite është bërë një punë e madhe dhe nga mjekët specialistë, por dhe nga shoqatat jo qeveritare për sensibilizim, për diagnose hershme dhe për prevenim. Zonja Godaj, çfarë vini re ju kryesisht si shoqata jo qeveritare që asistoni këto problematika dhe jo vetëm çështjen e kancerit të gjirit? Çfarë ndodh me gratë? Ku gabojnë gratë? Pse shkojnë ato në stade të avancuara të kancerit të gjirit, në këtë rast mbi këtë argument po flasim? Duke qenë vetë, në fakt vetë shifrat flasin, sepse mbi 75% e rasteve shkojnë tek mjeku kur kanceri është në një fazë shumë të avancuar. Kështu që unë mendoj që ndonë se organizata jonë, se mjen kesh a them po jemi paka shumë e vetëmja organizatë që punojmë për ndërgjegjësim, informim dhe parandalim të kancerit të gjirit të gratë, ka bërë një punë shumë të madhe, po thuaj se kemi mbi 6 vjet që punojmë. Dhe kjo është një dëshmi e mungesës të interesit publik mbi çështjen, apo jo? Po, pa tjetër. Me gjitha të, do më thënë, ka, vërtet ka një ndryshim sjellje, po themi, por që është shumë i pak në krahasim me nevojën e madhe që ka për gratë, sepse pikë së pari shumica e grave, dhe nuk flas për gratë që jetojnë në qytet, po për gratë që jetojnë në gjithë Shqipërinë, se shpesh flitet duke pasur parasysh Tiranën, por Shqipëria nuk është Tirana, gratë nuk dinë asë çfarë është kanceri i gjirit. Lëre më pasaj dhe flasim për kulturën që ne kemi si popull për të shkuar tek mjeku. Kuptohet e përmendi dhe mjekja greke që tek ne, do të thonë dha atje edhe tek ne është frika ekziston. Sigurisht kur ju flet grave për kancerin e gjirit, sa përmend fjalën kancer, ato të kthejnë dhe thonë nuk duam të dëgjojmë, nuk duam të diskutojmë për kancerin. Ka një mungesë edhe për sa i përket kualifikimit të mjekëve, sidomos të infermiereve apo të mjekëve në zona të thella të Shqipërisë ku nuk dinë as se si bëhet palpimi ose ekzaminimi me dorë dhe nuk dinë t'ju atregojnë këtë grave. Kështu që ka një sër çështjes që ne na kanë sjellë në atë pikë ku shumica e grave nuk shkojnë ose paraqiten te mjeku në një fazë kur kanceri ka avancuar. A është e vështirë të punosh me këto gra, të sjellësh ato në konsciencë se duhet patjetër të marrin masa, nëse ato nuk marrin masa, sigurisht që mjekësia do të jetë shumë vonë të marrin një masë për to. Normal. Duke folur me këto gra, duke informuar ato sa më shumë, por në bashkëpunim edhe me shërbimet mjekësore, besoj që ne shpresojmë që numri i grave dhe në Shqipëri si në vendet e tjera
ne të mos vazhdojmë për shumë vite të punojmë vetëm për informim dhe parandalim, por të kalojmë në një fazë tjetër e të punojmë me gratë që janë të prekura me kancer në gjë, se si ato ta kalojnë këtë fazë shumë të vështirë të jetës së tyre. Ne fatkeqësisht në krahasim me vendet e tjera, u tha dhe më parë, ne akoma vazhdojmë dhe punojmë për parandalimin, ndërsa vendet e tjera kanë kaluar këtë fazë, sepse ka një bashkëpunim shumë të mirë dhe vetë shteti ka mënyra nga më të ndryshme se si nëpërmjet shërbimit shëndetësor gratë në një farë mënyrë dhe i detyron që të paraqiten për të bërë ekzaminimin të paktën një herë në vit. A duhet jetë një mekanizëm zonja Tarifa që të paktën e streson gruan që të vi tek mjeku? Në kuptimin pozitiv të fjalës. Në vendin tonë jemi akoma në fazën që duhet bërë shumë për prevenimin e kancerit të gjirit, që gratë duhet të njohin dy aspekte. Duhet të njohin çfarë duhet të bëjnë ato për të zbuluar herët një kancer të mundshëm që mund të zhvillohet dhe ato të njihen me gjithë faktorët riskant, të cilët mund të çojnë në zhvillimin e një kanceri. Në këto faktorë riskant duhet të njihen sepse dhe vetë faktorët riskant janë në dy pjesë, janë faktorë riskant që mund të prevenohen dhe faktorë riskant që nuk mund të prevenohen, si që është trashëgimia, ndryshimet genetike, menstruacioni parë, menopauza, të janë faktorë riskant që në nuk parandalohen. Në Shqipëri i gjenë të gjitha llojet e mundshme të ekzaminimeve? Sigurisht që i gjenë, për të zbuluar një kancer të hershëm të gjirit, gratë duhet të dinë që kjo fillon nga vetë ekzaminimi i gjirit. Vazhdohet me kontrollin klinik, vizitën klinike tek mjeku specialist, pasohet me imazherit që janë ekografia dhe mamografia. Në raste të veçanta edhe rezonanca magnetike. Shpesh rezultojnë tjene dhe ekzaminime të shtrenjta në mënyra në një tjetër, por... Ekzaminimi shtrenjtë është rezonanca magnetike. Ekografia nuk është ekzaminimi i shtrenjtë, është një ekzaminim pa rezatim, ndërkohë që mamografia është një ekzaminim me rezatim dhe është më i shtrenjtë se ekografia kuptohet. Mm-hmm. Por të gjitha këto bëhen, përcaktohen në bazë të grup moshave të pacienteve. Jo të gjithë pacientët, ka nevojë për gjitha këto. Jo të gjithë grup moshat. Janë të ndara në grup moshat para moshës 40 vjeç, 40 deri në 50 dhe mbi 50. Zonja Sasopoulou, në këto pacient nga Shqipëria që kanë mbritur tek ju, si është paraqitur situata e tyre më konkretisht? Ju folët e prekët pak, por më konkretisht, si kanë qënë, në qëfar faze kryesisht kanë qënë këta pacient? Allora, di solito queste pacienti arrivano i loro parenti e mi portano gli esami. Zakonisht, vin familjarët e pacientëve që më sillin analizat dhe më thonë, doktoreshte lutem, a mund të jeti një sy këtyre analizave, që zakonisht janë mamografia, ekografia, më pas i sjell në klinikën time dhe nëse është e nevojshme, i përsërisim këto analiza. Siç e përmenda edhe më parë, janë pacientë me sëmundje në fazë avancuar dhe në ato fazë gruaja mendon se ka ndonjë defekt, diçka që nuk shkon me trupin e saj para se të marrë vesh se ka një tumor. Purtroppo c'è la questione delle assicurazioni e allora da noi është edhe çështje sigurimesh dhe atëherë tek ne në Greqi realizohet vetëm pjesa e parë e trajtimit, ajo e ndërhyrjes. Në pas kush e ka mundësinë, është e siguruar apo mund të paguajmë siguracion privat, qëndrojnë edhe për të kryer pjesën e parë të terapisë. Se no, tornano in Albania e cerchiamo di mettersi in contatto con colleghi in Albania për kontaktoj me kolegën në Shqipëri duke shpjeguar situatën në përpjekje për të ndihmuar. Emisioni sotëm është kryesisht ndërgjegjësues, ne nuk duam të fokusohemi tek ajo çfarë ndodh në spitalet tona, sigurisht do të kemi një moment tjetër të dy që do të flasim për këtë gjë se çfarë ju ofrohet konkretisht këtyre grave, por është e rëndësishme fillimisht të çojmë ato tek mjeku. Dhe pastaj të shohim se ç'mjekët ofrojnë për to. Sa herë duhet bëhen kontrollet? Se ndoshta gratë janë të veshura dhe me këtë gjën që duhet shkoj për ditë atje të kontrollohem, sa herë, ku shkon, ku shpaguan, ku vjen. Domethënë janë disa gjëra që ndoshta mjekët kanë nevojë t'ua shpjegojnë më shpesh njerëzve dhe për t'i edukuar në këtë fushë. Siç thash pak më parë, kontrollet që duhet të bëj gruaja është vetë ekzaminimi, vizita klinike, ekografia, mamografia. Këto bëhen në bazë të grup moshave. Kështu, për gratë, ndër moshën 40 vjeç, rekomendohet, si pas porosive apo të përcaktuar nga Institutin Nacional i Kancerit,
këto gra duhet të bëjnë çdo muaj vetë ekzaminimin e gjirit. Çdo vit vizitën klinike. Është një proces i thjeshtë vetë ekzaminimi? Është një proces i thjeshtë. Me vetë gruaja duhet të bëjë vetë kontrollin, po? E ka të thjeshtë ta identifikoj? E ka shumë të thjeshtë, sepse vetë gruaja bën ekzaminimin e gjirit të vetë. Për fatë mirë, gjiri është një organ i jashtëm dhe mund të preket dhe të shikohet shumë mirë nga vetë gruaja. Kjo është një favor dhe për kancerin e gjirit i cili nuk ka pse të mos kapet në stadet më të hershme, sepse është një organ i jashtëm. Dhe kur është një organ i jashtëm, shikohet dhe preket me dorë nga vetë gruaja, në ndryshim nga organet të brendshme që të themi një kancer i vezores justifikohet të kapet në stadet të avancuara, sepse është një kancer që nuk shikohet, nuk preket. Jep simptoma të përgjithshme, simptoma të lehta si fillim. Në pas të kancerin e gjirit, të jep këto sinjale, të themi le të quajmë pozitive. Sigurisht, prandaj kancerin e gjirit nuk ka pse të mos kapet në stadet të hershme. Gruaja duhet të mësohet me pamjen e gjinjve të saj dhe palpimin e gjirit ta bëjë në dy pozicione, shtrirë dhe në këmbë. Jota ka me vete edhe një flet palosje që me sa duket u shpërndaj në grave në Greqi, po ka ardhur tu shpërndaj dhe grave në Shqipëri. Apo jo, Jota? Noi in Grecia gli ultimi anni abbiamo cominciato a parlare alle scuole. Ne në Greqi kemi filluar vitet e fundit të flasim në shkolla, në universitete, sepse mendojmë se duhet krijuar kultura si diçka e përditshme. Kështu flasim në institucionet shkollore. Cerchiamo le donne giovani che lavorano in varie ditte. Gjejmë gra të reja nga ndërmarrje të ndryshme. Ci invitano per andare a parlare e diamo via questo foglio dove janë këto firma që na ftojnë dhe shpërndajnë këto fitalosje ku shpjegohet se si bëhet verifikimi personal, që siç e tha edhe doktoresha, është shumë e rëndësishme të kryejmë ekzaminim personal. La donna impara a conoscere il suo segno, il suo seno. Kështu gruaja fillon të njohë gjirin e saj ditë pas dite dhe dal fillon të shkojë te mjeku duke bërë ekografin kur jeni moshtore dhe më pas mamografi. Sigurisht e kupton dhe ndryshimin që pson gjoksi në çdo rast. Zonja Godaj, gratë me të cilat ju punoni çdo ditë, çdo muaj, çdo vit, a e bëjnë ato vetë ekzaminimin e gjirit? Besoj ju keni folur edhe për këtë gjë. Po, pa tjetër, në fakt më ndoja të ndërhyrja pak më parë, sepse... Sa herë të doni mund të bëni? Po, fatkeqësisht nuk kam sjellu një flet palose, po diçka të tillë që ka sjellur dhe doktoresha, ne e përdorim, kemi vite që shpërndajmë këtë material flet palose që të regon si bëhet vetë ekzaminimi, sigurisht pjesë e trajnimeve tona informuse është gjithmonë një mjeke e cila ju atë tregon këtë grave, ju bën edhe një vetë ekzaminim me dorë. Megjithatë, përveç sigurisht që kjo është shumë e rëndësishme, doja t'i kthesha asaj çështjes që u prek më parë për aksesin që kanë gratë. Pra, nëse ne vërtet themi që kjo është faza parë, pasaj duhet të shkojnë tek mjeku, po sa i aksesueshëm është mjeku? Flas për gratë që jetojnë në zona të thella dhe duhet shumica e tyre të vinë në Tiranë sepse aparaturat funksionojnë në Tiranë. Kështu që kjo është një e vërtet e hidhur që na ofron sistemi ynë shëndetësor për të cilën jemi të gjithë dakord. Po, do të thënë kjo përfshin transport, kosto, hoteli, akomodimi, përveç shpenzimet të tjera dhe plus që këto gra janë të pasiguruara. Pra, këtu ngrihen shumë çështje që kërkojnë një zgjidhje. Pra, që të ketë mamografi apo aparatura që funksionale, pra, sepse mund të ketë aparatura por nuk funksionojnë, edhe në rrethet të tjera të Shqipërisë, për t'ju dhënë mundësi grave, pra se ne i shtym dhe atje që të shkojnë, por duke qënë kaq larg dhe duke pasur kaq shumë kosto, shpesh gratë refuzojnë, nuk vinë fare dhe ngelin ato gjëndje që janë dhe pasaj përfundojnë në që të shkojnë tek mjeku në një fazë shumë të avancuar të kancerit të gjirit. E tha dhe mjekja greke që shumica e pacienteve paraqitet atje kur janë në një fazë shumë të zhvilluar. Mund të ketë gra plot në Tiranë, të cilat gjithsesi nuk shkojnë tek mjeku, edhe pse i kanë aparaturat 100 metra larg shtëpisë. Është shumë sakt dhe kjo pasaj shkojnë përsëri tek çështja e kulturës, që ne nuk e kemi këtë kulturë fatkeqësisht. Volevo dire che da noi non solo i medici fanno queste manifestazioni, queste Duhet të them që tek ne jo vetëm mjekët organizojnë këto fushata sensibilizuese, por janë edhe gratë të sëmura me tumor që flasin. Sono delle organizzazioni
che vengono appartenute da, da donne che ka organizata që drejtohen nga gra që vuajnë nga kjo sëmundje apo që kanë përjetuar një eksperiencë të tillë, por që kanë mbijetuar, che anche loro ci accompagnano in queste campagne che vengono con noi, dicono che sono në këtë fushatë, vinë së bashku me ne dhe na thonë jemi këtu për të treguar se si ka una donna che vede un'altra donna dhe si e kanë kapur që sa fazë vështirë të jetës, sorride, allora pensa che non è poi una cosa così. Dhe në mënyrë një grua që shih një grua tjetër që jeton, që është ruar dhe që buzqesh, atëherë mendoj që nuk është dashje pamundur. Prandaj tem që të bëjmë një skuadër të gjitha bashkë pikërisht për ta larguar këtë frikë. Po. Zonja Godaj, për t'ju referuar dhe argumentet që preku zonja Sasopoulou, ka gra të cilat janë të smura dhe angazhohen në, në gjithë këtë fushatë ndërgjegjësimi, parandalimit të kancerit të gjirit, apo shihni që ka një frikë ose më shumë se sa frik turp për të thënë që unë jam e smur nga kanceri i gjirit dhe po ju rrëfej eksperiencën time? Faktikisht, kur e dëgjova doktoreshën dhe më erdhi keq fakt që në vendin tonë kjo nuk ndodh, rëndom, ne gjatë gjithë punës tonë shpesh jemi përpjekur që të angazhojmë gra të mbijetuara, por që është shumë, shumë e vështirë që ato të vinë dhe të flasin në publik. Ka gra nga nivele të ndryshme, shoqërore, intelektuale, por që nuk pranojnë që të flasin. Kemi pasur shumë pak raste dhe ato gra, do më thënë, e kanë dhënë dëshminë e tyre, por që nuk është e mjaftueshme. Gjithmonë, mendoj që këtu duhet ketë elemente dhe humanizmi, nëse ti fiton ndaj një sëmundje, dhe më shumë e rëndësishme që këtë mesazh ta ndash edhe me të tjerët. Ndryshe tingëllon një mesazh i dhënë nga unë apo nga ju, dhe ndryshe nga një person që e ka provuar atë në jetën e vet. Absolutisht, që ndryshon me shumë çka. Zonja Tarifa, çfarë ka ndryshuar që është rritur incidenca e kancerit të gjirit? Të kapim ato elementët të kyç. Çfarë ka ndryshuar? Tani, për si shkak i vetëm për kancerin e gjirit nuk është menduar të jetë një shkak i vetëm që shkakton kancerin e gjirit. Janë disa faktorë që rjeshtohen si faktor që quhen faktor riskant. Në kyç të këtyre faktorve që ndron hormoni estrogen, një hormon femëror që prodhohet në moshat premenopauzante në vezore dhe në moshat postmenopauzante në gjendrën biveshkore. Akuzohet ky hormon sepse e hormoni estrogen ka një ndikim shumë të rëndësishëm në gjendrën e gjirit. Pra jemi pak a shumë të gjithë të riskuar. Sepse gratë mund të kuptojnë kanceri është i trashëguar. Jo. Rjesojnë pasaj një sër faktorës të tjerë, të cilët janë të lidhur direkt apo jo direkt me këtë hormonin estrogen. Prandaj thuhet që sa më e hershme të jetë menstruacioni parë dhe sa më e vonë të jetë menopauza, thuhet që kjo grua është më e rrezikuar për kancer gjiri. Pse ndodh kjo? Sepse gjatë gjithë kësaj periudhe gruaja është në veprimin e hormonit estrogen, në ndikimin e këtij hormoni, dhe si pasoj edhe risku për të bërë një kancer gjiri është më i lartë krahasuar me një grua ku menstruacioni vjen mosha 12 vjeçës si kufi përpara 12 vjeçës dhe pas 12 vjeçës dhe mosha 55 vjeçës për menopauzën përpara dhe pas saj. Kjo është një nga faktorët që rjeshtohen, prandaj numri barave, pse thuhet që sa më shumë fëmijë të ketë gruaja, aq më e mbrojtur është nga një kancer gjiri, nga risku për të bërë kancer gjiri. Po që absolutisht edhe këtë grua nga kancer gjiri. Këto janë faktorë që të tërë raditen, por asnjëri nga këta nuk është i vetëm. Për të zhvilluar një kancer gjiri, duhen shumë faktorë, të bashkohen shumë faktorë. Këtu hyn dhe faktorët e tjerë që përmenda, që është faktori genetik, është lidhja familjare, lidhja me familjarët e parë, si që është nëna, motra, dhe familjarët e dytë, që është tezja, hala. Pra kanceri i gjirit është një kancer që mund të transmetohet dhe genetikisht, kjo është ideja? Po, pra dhe kjo është një nga arsyet. Tjetër që përsëri dhe kjo rreth estrogenit vërtitet, është stili jetës, mënyra jetesës, pra ndaj ka një rritje edhe në vëndin tonë, sepse vëndyn, po shkon drejt stilit perëndimor të jetesës, kur rjeshtohen në stilin perëndimor, përveç këtyre lindjeve të pakta, apo mos lindjeve, moshave të mëdha të martesës, mos ushqyerja me gji, këtu përmendim edhe përdorimin e kontraceptivëve.
përdorimin e kontraceptive që zë një vënd të veçantë nuk është vendimtar sigurisht, por dhe kjo nuk do të thotë që nuk do përdorin kontraceptiv, por sigurisht përdorimi kontraceptive duhet jetë sa më i kontrolluar, që sa më pak nivele estrogeni të kenë këto kontraceptiv, për moshat premenopauzande që i përdorin këto, dhe suplemente hormonal që përdorin gratë mbas moshës menopauzante. Zonja Sasopoulou, duket sikur nga të gjitha shkaqet, le fecondazioni artificiali è molto importante perché le donne almeno in Grecia fecondimi artificiali është shumë e rëndësishme sepse gratë në Greqi sot per sot duan që të kenë fëmijë me çdo kusht. Prendono questi ormoni che poi alla fine vanno a finire di affrontare questi ormoni che mo pas mund të bëjnë faktor riziku. Dhe në fund arrin të kenë një fëmijë, por u duhet të përballet edhe me një tumor. Ashtu siç tha edhe doktoresha, që ormonet mund të përdoren. Molto attente e di controllare. Por duhet të jemi të kujdesshëm, së pari duhet të kryhet kontrolli i gjinve para çdo terapie hormonale. Zonja Sasopoulou, nga mënyra se ose nga shkaqet që renditi dhe doktoresha Tarifa, të cilat potencialisht mund të shkaktojnë kancerin e gjirit, duket sikur është një sëmundje nga e cila nuk shpëtojmë dot, ose ky është paktën perceptimi që merë publiku, sepse tek e fundit stili perëndimor do të vijë edhe më shumë në Shqipëri, dhe ne nuk shpëtojmë dot nga stili perëndimor, por që mund të jetë potencialisht një shkak për kancerin e gjirit nesër, dieta ushqimore me tepër yndyrna, mund të jetë potencialisht, absolutisht. Faktor që mund të parandalohen, mund të evitohen. Absolutisht. Çfarë duhet të bëjnë gratë në këtë rast? Heqin dorë nga shumë çka për të shpëtuar kancerin të gjirit? No, penso che certe cose non possiamo rinunciare a certe cose, perché ormai appartengono alla nostra vita. Nuk mund të heqim dorë nga gjëra sepse janë pjesë e jetës tonë. Duhet thjesht të tregojmë të kujdesshëm, të kujdesshëm ndaj hormoneve. Un'altra donna in famiglia che ha passato o vive dhe rasteve të afërmve që kanë qenë ose janë të sëmurë dhe të bëjnë kontrole sa më të shpeshta, sepse nuk mund të ndryshojmë jetën tonë. Viviamo nel 2013 dhe do të vazhdojmë të jetojmë. I kontroli però dai specialisti che kontrole tek mjekët specialist që arrin të zbulojnë tumore të pak centimetrave apo milimetrave. Lesimi, potrei dire, lì possiamo toglierli, fare le terapie e dire oggi të kryej terapia më pas dhe kështu mund të themi me plot gojën që është një tumor i shërueshëm. Una donna lo potrebbe anche një grua mund të vuajë nga një tumor, por mund edhe të shërohet. E questa la cosa più importante. Nëse kapet shpejt, dhe kjo është gjëja më e rëndësishme. Zonja Tarifa, është gjithsesi një tumor i shërueshëm në të gjitha rastet, edhe kur kapet për shembull në fazën e 4? Sepse gratë është mirë që ti kuptojnë të gjitha stadet. Sa më transparent bluzat e bardha me publikun, aq më shumë dhe ato kuptojnë se çfarë ndodh. Nuk përdoret termi i shërueshëm, përdoret termi mbijetes. Kur sëmundja merë të gjitha fazat e trajtimit në varësi të stadit në të cilin ajo vjen, dhe të biologjistë të tumorit për katës, atëre në basë marimit të gjithë këtyre trajtimeve, gruaja quhet që hynë në një remision të sëmundjes, pra në një pushim, e gruaja mbijeton. Në qovë se sëmundja është në stadë parë, mbijetesa 5 vjeçare është mbi 93%. Në qovë se vjen në statë të dytë, është mbi 73%. Në statë të tretë, është mbi 20%, dhe në statë të katërt, mbijetesa 5 vjeçare është 23-25%. Kjo të regon atë proporcionin midi stadit të sëmundjes dhe... A duhet të dorëzohet një grua që është në stadin e katërt të sëmundjes? Jo, jo, aty dhe mund të dëgjoj dhe këtë të dhënë që thotë 23% që ka mundësia, pse duhet të jem unë te 23% dhe nuk jam unë tek 77% që tjetër për shkak. Kjo është një shifër mesatare, sepse një grua në stad të katërt mund të mbijetoj 5 vjet, ndoshta edhe më shumë, në varësi të agresivitetit të tumorit. Sepse mund të jetë një tumor i vogël në dimension, por të jetë agresiv. Në trajtimin e kancerit të gjirit janë bërë shumë avancime në trajtimin medikamentos, në trajtimin medikamentos të kësaj sëmundje, falë zhvillimeve shumë të progresiste të
biologjisë molekulare, duke treguar që jo të gjitha tumoret dhe në të gjitha grat janë njësoj. Çdo tumor ka specifikat e tij dhe trajtimi bëhet në varësi të këtyre specifikave. Prandaj përdoret termi i personalizuar trajtim medikamentoz i personalizuar, sepse është i personalizuar për çdo lloj grua, në varësi të gjithë të dhënave që merren pasi bëhet biopsia, nuk është vetëm biopsia që tregon që është një kancer dhe kaq. Pasi bëhet biopsia dhe vërtetohet që është një kancer, bëhen ekzaminime të mëtejshme, që quhen ekzaminime imunohistokimike. Dhe këto kanë shumë vlera, sepse këto tregojnë sa agresiv është kancer, sa i mesëm dhe shanset për të mbijetuar me një cilësi jetese. Zonja Godaj, cilat janë frikrat, le të themi, reale të grave që ju takoni me kancer gjiri? Po besoj që frika kryesore është për të marrë vesh të vërtetën. Sigurisht që doktoresha i shpjegoi shumë mirë të gjitha këto dhe unë uroj që të gjitha ato gratë që po i ndjekin emisionin të luftojnë që të mos shkojnë në atë fazën kur jeta e tyre ose sëmundja e tyre do përballet me këtë 23%. Sigurisht ne kjo vjen kthemi prap kulturës që ne kemi frikë të dim të vërtetën. Në një kohë që po të dish vërtetën ti ke mundësi që të rregullosh diçka për atë situatë ku je. Mendoj që nga kjo nis çdo gjë. Jo shumë larg para ca ditësh bisedoja me një grua dhe më thoshte që jo unë edhe po ta marr vesh që kam kancer, nuk do pranoj që të marr kimioterapinë. Dhe domethënë këto janë fjalë që i dëgjon nga njerëzit, sigurisht që nuk janë me sëmundje dhe nuk e di se çfarë njeriu mund të përjetojë në atë periudhë, por sigurisht mendoj që baza është që ka një frikë shumë të madhe. Plus që dhe kontakti përgjithsisht i grave me mjekun nuk është aq miqësor. Është një term në anglisht që quhet women friendly, pra shërbimet tona nuk janë shumë miqësore ndaj grave, edhe kjo ka të bëjë shumë. Mënyra se si ne jemi rritur, sa shumë ne flasim për smundjet në familjet tona, për vdekjen, të gjitha këto janë pjesë e kësaj, le të themi, këtij qëndrimi që kanë gratë. Për të dyja zonjat e kam këtë pyetje. Edhe për zonjën Sasopoulou edhe për zonjën Tarifa, a duhet ta dinë gratë që janë të smura me kancer? Apo duhet ta dinë vetëm familjarët e tyre këtë gjë? I ndihmon praktikisht njohja e sëmundjes në çdo detaj ose në çdo fazë? Okej. Io sarei del parente che la donna deve sapere, perché così riesce a collaborare meglio. Unë jam e mendimin që gruaja duhet ta di, sepse kështu arrin të bashkëpunojnë më mirë. Por jo të gjitha gratë janë të gatshme për ta marrë vesh më një herë. Mille cose. Di conseguenza ogni donna viene affrontata come un caso diverso. Ndonjëherë mjafton një vështrim një gruaje për të kuptuar shumë gjëra, prandaj çdo grua trajtohet në mënyra të ndryshme sipas psikologjisë së saj. Por duhet ta di të vërtetën, sepse mjekët mund të punojnë me të më mirë, arrin të shpjegosh se çfarë do duhet të përballoj, duke bërë të kuptoj që kjo nuk do të jetë një fazë lehtë. Però è indispensabile. Por ama është e domosdoshme, prandaj unë jam dakord që gruaja të di të vërtetën në kohën e duhur. Zonja Tarifa, a duhet ta di ndoshta mund të ishte e personalizuar kjo çështje? Ka gra që ndoshta shpirtërisht nuk mund ta tejkalojnë këtë gjë. Është pikërisht kështu, siç thoni ju, e personalizuar dhe ne veprojmë në varësi të natyrës së pacienteve. Ka paciente që janë shumë të ndjeshme, sigurisht nuk përdoret fare termi kancer. Këtyre ju spjegohet që është një smundje serioze, ju spjegohet shumë sepse ajo duhet të marri pjesë bashkë me medikamentet apo me trajtimin që do bëhet, duhet jetë ajo e ndërgjeshme të marri pjesë të bashkëpunoj. Por në këtë mënyrë mos i fut në kokë një tjetër dyshim dhe ajo fillon të mendoj çfarë kam, pse kam, ç'të thot. Ka gra, sidomos intelektuale, të cilat kërkojnë vetë të sqarojnë për smundjen dhe e pranojnë atë që ka ju thua. Me këto gra është më e lehtë të komunikosh, janë një pjesë e pakët e grave, në përgjithësi sqarojnë familjarët, është më e lehtë për ne dhe vetë familjarët kërkojnë që të mos sqarojnë pacientën. Hynë për para familjari i cili spjegon që të lutem mos ja thuaj këto fjalë dhe pacientës që do vi. Gjitha të thashtë në pacientët... Në shtë të ndodhë kërësisht e këfazat e avancuara të kancerit? Jo, në shdo loj faze. Në shdo loj faze. Ka familjar që nuk në lejojnë të ju sjarojnë pacientve më shumë. Pra është individuale dhe kjo.
Po ju si mjekë, çfarë do të zgjidhni? Do të zgjidhni që t'ja thoni apo ta personalizoni çështjen si në varësi konkretisht të pacientit? Në jetën tonë të përditshme veprojmë në varësi të natyrës së gruas. Një grua të ndjeshme nuk mund të. Dhe mesa shohë të familjarëve të gruas që vjen aty sepse ndonjëherë familjarët bëhen më problematik se sa vetë pacienti. Është vërtet. Dhe nuk është nuk më duket e drejtë ajo që foli zonja e shoqatës, pacientët priten me shumë dashamirësi në spital, las për shërbimin onkologjik, priten me shumë dashamirësi dhe, për kundrazi, bëhet një propagandë që pse ka ardhur në këtë stad, sepse ka disa të dhëna klinike që mund mos jenë thjesht me të çfaqen thjesht me një mas në gjih. Një grua, për shembull, mund të çfaqe një adenopati aksilare, një gjendër në sqetull, dhe nuk i shkon mendja të kontrolloj gjirin dhe paraqitet për herë të parë për këtë gjendër. Diagnoza dhe vizita e kujdesme klinike zbulon që në gjim mund të ketë një formacion. Është një formacion tridimensional që bën një lidhje midis gjendrës që ka në sqetull dhe një tumori primar në gjih. Ka raste kur nuk preket fare tumor në gjih dhe është një gjendër në sqetull. Gjithmonë duhet të kërkojmë arsyeën e kësaj gjendre. Hyrë në punë ekzaminimet imazherike për të zbuluar një formacion shumë të vogël. Për shembull, kisti nga kanceri, si e dallon? Janë dy gjëra krejt të ndryshme. Kisti nga kanceri. Është një formacion kistik, jo solid. Kanceri është një tumor solid, tridimensional. Ajo dhe klinikisht nga mjekët specialist mund të diktohet lehtë, por vërtetimin e saj e bën ekografia, e cila zbulon natyrën kistike. Dhe një trup që ka tendencën të prodhojë shumë kiste, domosdoshmërisht këto kalojnë në kancer? Jo. Absolutisht. Jo. Zonja Sasopoulou, nëse kishit një ndërhyrje për këtë gjë, një trup që prodhon kiste, a ka tendencë rrjedhimisht të shkojë në kancer? Allora, si tratta di, ci sono delle donne che sono predisposte a produrre, diciamo così, dei vari noduli. Ka gra që janë të predispozuara për të prodhuar, si të themi, gjendra të gjirit që mundojnë të fortë, solide ose të buta, apo kiste që përmbajnë lëng në brendësinë të tyre. Una formazione che l'altra un giorno potrebbe cambiare e diventare un tumore. Secili nga këto formacione në të ardhmen mund të shndërrohet në tumor. Non è detto che un giorno svilupperanno un tumore. Te gra që prodhojnë këto gjëndra nuk është thënë që një ditë do të sumuren nga kanceri i gjirit, por gjithsesi ka nevojë për një ekzaminim më të kujdesshëm, sepse ndodh që diçka fshihet dhe nuk zbulohet shpejt, sepse humbet mes këtyre gjëndrave. Allora, diciamo queste donne di essere un po' più attente quando fanno gli esami oppure di andare a vedere. Prandaj këto gra duhet të tregojnë më të kujdesshme kur bëjnë analiza apo të shkojnë te specialisti për katës, sepse gjithë që prodhojnë gjëndra të tilla mund të kenë probleme. Kemi arritur në fund të emisionit tonë. Zonja Godaj, një ndërhyrje të fundit. Po, ajo që doja të thoja unë, se me sa duke dhe doktoresha e kishë kuptoja të që unë thash, unë nuk kisha parasysh vetëm spitalin në Tiranë, unë fola përgjithsisht për shërbime që ofrojnë grave në gjithë Shqipërinë dhe sa miqësore janë ndaj femrave, sepse ato shkojnë në këto qëndra njëherë në fillim dhe pasaj vinë në Tiranë. Unë doja të theksoja, besoj nga gjithë kjo situatë, mendoj që shumë rëndësishme dhe roli i psikologut, sepse mjeku nuk mund tjetë një psikolog, sa doj mirë dhe aftë që tjetë, pra ka shumë rëndësi që të paktën pranë këtyre institucioneve të ketë një psikolog për të ndihmuar gruan në atë fazë kaq delikate të jetës së saj, kur merr vesh një lajm të tillë. Besoj është shumë rëndësishme, si për gruan dhe për familjarët e saj. Ajo që unë mund të them është që uroj që në këtë punën tonë, tashmë ram gjithë dakord që ka nevojë akoma për ndërgjegjësim dhe informim e parandalim, të bëhemi partner dhe të shtohemi edhe me korporata dhe me të gjithë aktorët e tjerë të shoqërisë tonë për të ndihmuar gratë, për të pasur sa më pak raste me gra që e kapin kancerin në një fazë të zhvilluar. Zonja Tarifa, çfarë do të sugjeronit juve grave? Çfarë duhet të bëjnë ato më së pari? Po të ndanim, çfarë duhet të bëjnë gratë si pas grup moshave,
Gratë ndër moshën 40 vjeç, çdo muaj vet kontroll, një herë në vit kontroll tek mjeku, pra që quhet vizitë klinike. Në këto mosha nuk rekomandohet mamografia, ndërsa për grup moshën 40 deri në 50 vjeç, përsëri vet ekzaminimi çdo muaj, ekzaminimi klinik tek mjeku një herë në vit dhe fillon mamografia 1 deri në 2 vjet. Mbas moshës 50 vjeç, përsëri çdo muaj vet ekzaminimi, çdo 6 muaj tashmë vizita klinike tek mjeku dhe çdo vit mamografia. Dhe po ta përmblidhja të gjithë temën për kancerin e gjirit, do e përmblidhja në formë të tre lajmeve. Lajmi keq është shtimi i incidencës së kancerit të gjirit. Lajmi i mirë është që stadet në të cilën po paraqiten gratë, po vinë gjithmonë duke ulur stadi. Kjo fal ndërgjegjësimit që po shtohet dhe aparaturave më moderne kuptohet për zbulimin e hershëm të kancerit të gjirit. Dhe lajmi i tretë që ta mbyllja me optimizëm është ulja e mortalitetit. Ulja e mortalitetit për shkak të pikërisht stadit më të hershëm që po paraqiten gratë dhe sidomos për trajtimet e avancuara medikamentoze të kancerit të gjirit. Këtu hyn mjekimet që përmenda më parë, që quhen mjekimet e personalizuara dhe janë trajtimet e të ardhmes. Një ndryrje të fundit, zonja Sasopoulou, sigurisht në Greqi e keni të zgjidhur problemin e ndërgjegjësimit, po si mund na ndihmoni ju të ndërgjegjësonim edhe gratë në Shqipëri që të mund të kontribuonin për parandalimin e kancerit të gjirit? Të shpëtonin jetën e tyre më së pari. Io sono d'accordo con la dottoressa, bisogna proprio fare questo. L'unica cosa che noi facciamo in Grecia è di parlare di più e di avere di fronte donne che non si nascondono più di andare dal medico e fare un'operazione. Penso che piano piano ci riusciremo. Giustamente volevo dire che una donna affrontata con un problema del genere viene affrontato da parecchie specialità. E noi lavoriamo in squadra, cioè, e noi diciamo invece che la squadra comincia dalla stessa madre, che insegna alla figlia che lo deve fare quando lo fa lei, e poi il medico, il radiologo, il chirurgo, l'oncologo, lo psicologo, tutti noi insieme affrontiamo questo, un solo caso di una sola donna. Dhe në të gjithë mjekët e specialitetëve të ndryshme duhet ta ndihmojmë dhe për t'ia larguar këtë frikë gruas, sa më shpejt të zbulohet, aq më mirë është. Ju falenderoj zonja për gjitha mendimet e vëra që dhatë në emisionin ton. Sigurisht të flasësh për kancerin e gjirit është një temë mjaft e gjerë, kërkon orë të tëra bisede, por ne ju premtoj që nuk e ndërpresim këtu këtë çështje, do të flasim edhe për trajtimet e reja, për mundësitë e mbijetesës edhe me cilësi të grave, kryesisht të prekura në fazat avancuara të kancerit të gjirit. Ju falenderoj edhe ju të nderuar teleshikues që qëndruat me ne, do të shihemi sërish nesër në të njëjtën orë. Natën e mirë.